u shpreh mirënjohjen time më të thellë për mbështetjen e jashtëzakonshme që ju, demokratët dhe demokratë tematit, i dhatë për pjekës sëre të madhe për një parti demokratike më të bashkuar, më të fortë, më të hapur se kur. Firmat tuaja, mbështetja juaj, do rithemeloj me datën 11 dhjetor Partinë Demokratike dhe Pluralizmin Politik Shqiptar. Vjen në Shqipëri si data e kurorëzimit të mrekullisë së dytë më të madhe shqiptare që nga viti 90. E kurorëzimit me rithemelimin e Partisë Demokratike. Ata që menduan se erdi fundi pluralizmit në Shqipëri. Ata që menduan se narkoshteti do t'jetë e sotmja dhe ardhmja shqiptarve. Ata që menduan t'u shkatrojnë shqiptarve forcën e idealeve të tyre të lirisë, të vuajtjeve dhe sakrificave të tyre të jashtëzakonshme, por dhe të transformimeve epokale të këti vendi, gabuën rënd. Edi Rama, merë me 11 vjetor, përgjigjen më të hidhur që mund ketë marë kush në këto 30 vite. Zimbasha, i cili është futur në lojnë më të rrezikshme 30 vitë të fundit në atentat ndaj lirisë së shqiptarëve dhe pluralizmit politik. Do të arkivohet në arkivat e turpit të historisë së këtij vendi. Mafia George Sorosit, e cila bëri gjithçka për të shtruar opozitën shqiptare në një ministri të narkoshtetit, do të dështoj me turp dhe këtë dështim. E mirëpres Shqipëria, e mirëpresin forcat konservatore në Shqipëri, në Shtetet Bashkuara dhe kudo në botë.